Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit të sporti në Lajm TV. Me takimet që janë zhvilluar të dielën, ka përfunduar sezoni dimëror në ligën e parë futbollistike të Maqedonisë. Derbi u zhvillua dje në Çajër, ku Shkupi shënoi fitore të madhe kundër kampionit aktual Vardari me rezultat 2-0. Në studio kam ftuar Emanuel Mbellën, sulmuesin e klubit të futbollit Shkupi. Sulmues francez me origjinë nga Kameruni, ka disa muaj që është këtu në Maqedoni dhe me Mbellën do të bisedojmë edhe për suksesin ose rezultatet e Shkupit në sezonin vjeshtor, favoritët në ligën e parë, për atë se Mbella të nga zbuloj edhe atë se si e ka mësuar gjuhën shqipe, sepse e fletë rrjedhshëm. Mbella, faleminderit që erdhe, që pranove ftesën të jesh mysafir në emisionin sporti në Lajm TV. Faleminderit ju, faleminderit për ftesë dhe përshëndetje për këtë. Atëherë, Mbella dje u zhvilluan ndeshjet e javës fundit, me çka edhe u përmbyll sezoni timëror. Shkupi në Çajër në një terren të rënduar, ku kishte edhe palë, se terreni nuk ishte i përshtatshëm për lojë, megjithatë arritët që ta mposhni Vardarin me rezultat 2-0. Si i dolet në atë terren të vështirë të shëroni një fitore të madhe? Është një, vërtet është një fitore i madh, se Shkupi është 8 vjeç se nuk ka fituar të Vardari, edhe jemi këtë lumtur për fitoria, edhe para ndeshje kishemi një vetbesim i madh për derbin me Vardarit, edhe ashtu 2-0 është një rezultat korrekt për neve, se kemi bën ndeshje shumë mirë. Mbella, mund të quhet befasi kjo fitore e djeshme, apo? Mund të quhet befasi, po. Befasi, po, ose surprizë që? Është befasi për juve, për ju, për këtë gazetarit edhe dashamirë dhe sportit, po, jashtë futbolli ashtu. Për neve jo, se ishemi sigurt pas ndeshje me kup, pas ndeshje në kup, se kemi bërë 0-0 atje, ishemi sigurt se mundet të fitore Vardari. Mbella në ndeshjen e parë të kupës, ta ndërlidhi këtu, luajtet 1-1, a ishte pas këtij barazimi, a u fitu vetbesimi te kjo futbolliste se Vardari nuk është i pamposhtur? Sigurisht, sepse ndeshje në kup kemi luajtur mirë, kemi luajtur si duhet luajmë në kampionat. Edhe kemi marrë serios këtë ndeshje, edhe kemi shiko se mundet se bën më shumë. Terreni ishte një pengesë për të arritur deri te fitoria? Po, normal, terreni, kur është terreni ashtu shumë but, shumë loç, është vështirë, ama është vështirë për neve dhe për Vardari. Për të dy skuadrat, për të dy ekipet, jo vetëm për neve, jo vetëm për ata. Futbolli është ashtu, kur lojmë në terren bukur është më bukur, ama duhet lojmë edhe në terren i keq. Duhet mësojmë të lojmë në terren i keq. Mbella dje i shënuat, në fakt bashkëtarët e tu, shënuan 2 super gola, që nuk e di se cilin ta zgjedhë më të mirin. Edhe Bajrami edhe Stekovski shënuan super gola nga distanca. Bukur, po. Si mund t'i komentosh ato dy goditje të forta, precize? Neve dim se Bajrami e ka shut, ka një shut të forta, e dim. Po Stojkovski një gol super, një gol shumë mirë. Pa pritur ashtu. Ama prandaj është bukur futbolli. Prandaj është bukur kur mendon se nuk ka solucion, e ka vin një solucion ashtu, vjen një moment ashtu nga gjeni, nga super lojtar si Stojkovski, ashtu bukur na duket. Çka a ju tha trajneri diçka pas ndeshjes, pas asaj fitore të madhe, sepse kishit festuar në dhoma të zhveshjes? Kemi festuar me tifozat, kemi festuar edhe
Edhe pas ndeshje kemi shku në restorant ashtu me Kate, kryesuin edhe i lojtarët. Një fitore e madhe ashtu, normal. Ja keni kënaqur zemrën trajnerit në video. Po, zemrat, ama neve para ndeshje sa neve e dim se fitojmë, neve e dim se shumë vetbesim e kishemi. Shumë vetbesim. Prandaj bukuri është bukur, ama para ndeshje neve e dim se një rezultat pozitiv do të bëjë. Kam sezonin vjeshtor po e përfundoni në vendin e 6 me 23 pikë. A është ky rezultat që e keni prit apo ndoshta stafi teknik dhe stafi drejtues i Shkupit ndoshta kanë pritur më shumë? A ka mund Shkupi më shumë me pas pikë dhe të jetë në vend më të lartë apo a është kjo gjendja reale e Shkupit për momentin? Është një Shkupi i ri se ka lojtari vjetës, ama ka lojtari dhe të ri si Jasharovski, si Une, si Stojkovski. Edhe kjo për mu është korrekt. Është korrekt, vendi 6 është korrekt. Ama për neve brenda fusha, neve e dim se kemi më shumë kvalitet se vendi 6. Për neve sigurisht mund edhe vendi 3. Ama ashtu me 23 pikë mbyllim sezoni i parë, është mirë për neve, është mirë, ama duhet më shumë. Gjatë këtij sezoni Shkupi i pat disa rezultate jo të mira. Disa disfat, po. Disa disfat. Sidomos në Çajër. Po, kemi hub 1-0 me Silex në Çajër. Një papritur, një disfat papritur. Mendoj se gjithmonë kemi bërë maksimum në fush, edhe në futbolli ka ndeshje nuk e fat. Kur top nuk duhet, hin brenda nuk duhet. Edhe ashtu ka pas me Silex. Ama shpresojmë Mendoj se me Silexin s'keni pas fat? S'kemi pas fat. Keni pas rast në ndeshje? Po, mendoj, keni pas rast, si këtë ndeshje. Ama pa fat se një autogol, edhe Silex pas pjesë e parë ka mbyll, ka mbrojt. Është mbrojt edhe 1-0 ka mbaroj ndeshja ashtu. Cilla ka qenë ndeshja më e vështirë e këtij sezoni për Shkupin? Ndeshja më e vështirë? Po. Me Vardarin, me Shkëndijën, me Pelisterin, keni pasur ndeshje më të vështirë? Po, mendoj është ndeshja e Pelisterit. Sepse më e bukura mendoj se ndeshja më e bukur ka qenë dje me Vardarin. Po, më e bukura dje. Më e vështirë mendoj Pelister. Atje, kur kemi bërë 2-2. 2-0 pjesë e pare. 2-0 pjesë e pare, ashtu pjesë... Me atë golin që shënoi Muharemi në fund? Po, Muharemi. Po. Qëniri. Po, Ajali. Bukur. Gol bukur. Mbella, a je kënaqur ty me paraqitjen tënde të Shkupit? Me paraqitjen, me lojat e tua. Sa golla i ke shënuar dhe sa je kënaqur? A ke mund më shumë Mbella ose sepse tifozët nga ju presin të shënosh gola? Po. Tifozët presin të shënoj gola, ama unë loj për skuadrë. Unë bëj maksimumi për skuadrë, edhe nëse vin gol e shmirë, nëse nuk vin gol, nuk ka problem nëse fitojmë. Prandaj, unë e dua më shumë personalisht. Personalisht mendoj se një gol, e kam vetëm një gol, edhe personalisht një gol nuk është Mbella që pres unë edhe që pres Kate. Duhet më shumë golat, ama unë jam kënaqur se kemi fitot ndeshje në rend, si Rabotnieshki, si Vardari. Nuk ka vetëm Mbella në Shkupi, ka lojtarë edhe më të mirë si mu. Edhe unë si lojtar pres vetëm fitoria e skuadrës para performancë individual. A mund na thush çfarë skuadra është Shkupi? Çfarë familje është brenda? Si veproni, si grup? Sa i dish, Shkupi është një familje e madhe. Sinqerisht, kam arë këtu edhe... Që sa ku je këtu? 8-9 muaj jam në Shkupi. Edhe 8-9 muaj jam në shtëpi. Si të kanë prit këtu? Shumë bukur me kam prit. Shumë bukur me kam prit edhe ka atmosfera brenda shumë bukur.
nuk kemi shumë presion, jemi njerëzit mirë, ketë, komplet. Kemi lojtar me eksperiencë si Suat Zendeli, si Muharrem Bajrami, si Ermedini, si Sedat Berisha, edhe ka lojtar edhe mirë si Une, si Stojkovski, edhe lojtar i ri si Muharremi, si Imeri, si Taipi. E kemi e pare është zemra e kemi të mirë. E dytë, futbolli e kemi të mirë. Mendoj se futbolli është një, jeta është tjetër. Edhe duhet njerëzi para futbaler. Mirë, domethënë. Kupton? Do të thosh që fillimisht duhet të jesh futbollist, njeri i mirë pastaj futbollist. Njeri i mirë e pastaj futbollist. Edhe mendoj se këtë janë mirë, janë njerëzit mirë në Shkupi. Prandaj kemi ashtu një familje, një atmosferë të mirë brenda fushë. E ke përpara te edhe tabelën e klasifikimit, a është për shembull renditja tabelare, a janë skuadrat që të renditura në bazë rezultateve që i kanë merituar, a është Shkëndija me plot me vendin e parë dhe Vardari pastaj? Mendoj se Shkëndija meriton 100% vendi i parë. Se Shkëndija është një skuadër të mirë, luan mirë top, luan mirë edhe individualisht edhe kolektivisht, me kolektiv. Pastaj Vardari është një skuadër që nuk është në formë në këtë moment, ama është një skuadër edhe mirë. Edhe Vardari është një skuadër mirë, normal, e dim Vardarit. Pastaj mendoj që Shkupi edhe Renova nuk meriton këtë vend. Edhe Pelister mendoj edhe Pelister nuk meriton këtë vend se Pelister ka lojtarit mirë edhe skuadër e ka mirë. Ashtu. Çka e pret Shkupin tash pason edhe ndeshja e kthimit me Vardarin. A jeni lodh edhe a mund të na përsëritni lojën? Sigur tash të fundit që fitua 2-0, mund të ndodh që Shkupi të vazhdojë me paraqitje mira dhe ta eliminoj Vardarin nga Kupa e Maqedonisë? Sigurisht, dëshiri është dëshiri jonë. Se ndeshja e parë është në favor tuaj, ka përfunduar 1-1. Tash me 0-0 Shkupi shkon tash kalojmë me 0-0. Ama kërkojmë fitoria neve. Neve kërkojmë fitoria, shumë besim e kemi na, tash tani neve kërkojmë këtë fitoria. Nuk do të taktizoni në ndeshjen e kthimit. Jo, nuk ka taktik. Që të shkoni ta mbroni rezultatin edhe. Jo, shkojmë. Po kërkoni të shëndoni edhe shkojmë si këtë ndeshje, shkojmë, bëjmë maksimum, vrapojmë, luftojmë, bëjmë 100%, edhe shpresojmë një fitoria. Ashtu presojmë. Çka e pret Shkupin në sezonin pranveror? Ka plane për shembull kryesia ta freskoj skuadrën me lojtarë se do të mbetet që ky grup që është. Ku është Shkupi? Për mu si lojtar, ky grup është një grup mirë, edhe nuk duhet prek. Ama kryesi e ka mendim, nuk e di çfarë mendim e ka kryesi, ama mendoj se ky grup do të ri ashtu, mund të vinë një ama dy lojtar për forcim, nuk e di, ama ky grup është një grup mirë edhe vazhdojmë, shpresojmë se vazhdojmë ashtu. Edhe vetëm në tjetër sezon nuk duhet bëjmë disa disfat si Silex, si Pelister. Ndeshje më ashtu më lehtë, duhet fitojmë. Mbella, sigurisht shikuesit tonë kanë dëshirë të mësojnë pse për shembull ndoshta dikush do të habitet për nga Mbella, po flet kështu. Mirë gjuhën shqipe. Ku e ke mësuar? A mund të na zbulash diçka më shumë? E kam mësuar shqipin në Shqipëri. Në Shqipëri edhe se i din shqip nuk është një gjuhë e lehtë, është vështirë. Pse është vështirë gjuha shqipe? Është vështirë sepse ku dallohet nga gjuha franceze për shembull? Është më lehtë si gjuha franceze, sepse lexon si flet. Gjuha franceze nuk lexon si flet, është më vështirë. Ama
Sa ke pas vështirë ta mësosh gjuhën shqipe? Sa kohë të ka deshur për shembull, të ka dashur që ta Për një mësosh vit, pak? për një vit i kam mëso, ama sepse i kam dëshirë se mëso. Shumë dëshirë e kam, nuk më pëlqen se do të ri në një vend edhe nuk flet gjuhë. Flet vetëm anglisht ashtu. Nuk është bukur. Është bukur se vin një vend edhe flet gjuhë i vendit. Po. Sa ke qenë te Ballçi, te skuadra e Ballçit E atje? kam qenë një vit e gjys te Ballçi. Tash a mundesh mbellat na bësh një krahasim futbollin e Maqedonisë dhe të Shqipërisë? Kush është në nivel më të lartë? Kampionati shqiptar apo kampionati maqedonez? Në mendim është kampionati shqiptar. Kampionati shqiptar ka skuadra me më shumë nivel. Domethënë, në Maqedoni, në nivelin madh, shumë i madh, kemi Shkëndija dhe Vardar. Edhe tjerat skuadra e kemi një nivel, mendoj. Janë barabartë. Po, në barabartë. Në Shqipëri, ka vetëm, ka më shumë skuadra me nivelit mirë. Prandaj, futbolli është më bukur atje, se njerëzi mund fitojnë Partizan, njerëzi mund fitojnë, ka më shumë rivalitet. Ashtu. Po infrastruktura? Infrastruktura, mendoj edhe është më mirë edhe në Shqipëri. Fusha e futbollit janë më bukur atje, stadiumit janë më bukur atje. Ama edhe futbol Maqedoni nuk është një futbol i mirë edhe ngadal do të bëjnë më të mirë. Po jeta mbella, ku është më e mirë, jeta në Maqedoni apo në Shqipëri? Ku të ka pëlqyer? Gjithmonë e kam thënë, jeta është më mirë në Maqedoni. Gjithmonë. Gjithmonë. Çka po të pëlqen këtu në Maqedoni? Më pëlqen shumë qetësi, njerëzi me feju, ashtu, me zemrën. Ke kontakt, sepse ti banon në Çajër, ke kontakt me shqiptarë shpesh? Po, ditë për ditë, se jam lojtar i Shkupit. Prandaj kam kontakt me njerëzit, unë e flas. Po, ka rastis për shembull nëpër kafene të takosh edhe të kërkojnë dikush nga ju ndonjë foto ose. Po, e din se çfarë më pëlqen nga shqiptarët është mentalitet mirë e pritur. Kanë mirë pritur. Domethënë unë kur shkojmë prisin mirë? Po, kur shkojmë në një vend, pi kafe apo tjetër, diçka. Vin një shqiptare, ai shikon se nuk jam nga vend, edhe më oferon kafe. Të ofron kafe? Po, më ofron kafe ashtu, sepse jam nga jashtë. Kjo është bukur për mua. Të shpesh të qerasin këtu? Të ka ndodhur shpesh të qerasin kafe për shembull ose ndonjë lang? Po. Me qeras për shembull. Po, ama nuk është nuk është për të pagon kafe për 50 dinar, kupton? Ama është për zemrën, se më shikoni, edhe shikon se jam nga jashtë, jam larg familji, edhe më prit ashtu, hajde të pagon kafe, a do gjithka, a i ke nevojë gjithka, edhe unë jam futbolist, kam nevojë asgjë, kupton, ama bukur është mentalitet, kupton? Mentalitet në Maqedoni më pëlqen shumë. Mbella tash ka përfunduar kampionati, jemi edhe pjesa vjeshtore, kam fjalën, po edhe ne jemi nga fundi i emisionit, tash deri me 17-ën kur zhvillohet ndeshja e kthimit ti do të kthehesh në Francë. A mund të na thuash ku jeton atje dhe gjendjen familjare tënde për shembull? Se ndoshta ka dëshirë ndonjë vajzë shqiptare i pëlqen edhe të ketë për shembull për të dashur. Okej. Pikë parë unë jam duhet martur shpejt. Pse shpejt? Ke oferta të shumta apo çka është muhabeti? Jo, duhet martuj se e kam e dashur. Po. E kam e dashur edhe normal kur dashur një femra duhet martu. Tjetër, jam nga Francë, jam nga Le Havre. Po, Le Havre. Po, Le Havre. Edhe do shkoj pushim për 4-5 ditë në shtëpi. Edhe do të vim prapë për ndeshje në Kupec, ashtu.
Mbella, faleminderit. Faleminderit Nëse ju. ke diçka të shtosh, që është dashur ta themi edhe nuk arritëm ta themi, mund të lirisht të shprehesh. Faleminderit. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi që të kemi mysafir. Shpresoj që mos tjetë hera e fundit të jesh mysafir tek emisioni sporti në Lajm TV. Urojmë që në fund të kampionatit që Shkupi ta zë vendin që e çon në Europa League, në garat evropiane dhe të kemi Shpresojmë. bisedojmë. Shpresojmë. Faleminderit juve, faleminderit juve. Shikues të nderuar, ndoqet një intervistë me sulmuesin e Shkupit, Emanuel Mbella, futbollisti i cili i ka sjellër mjaft gëzime skuadrës së tij gjatë edicionit vjeshtor. Mbella, siç e dëgjuat, për pak ditë do të largohet nga Maqedonia, por do të kthehet për ta ndihmuar skuadrën e tij në ndeshjen e kthimit me Vardarin, që është në program me datë 17 të këtij muaji. Deri në emisionin e ardhshëm, miru takofshim.